Elton, të përshëndet, çfarë do të thotë ky investim për qytetin e Vlorës, por edhe për artistët, për cilët pritet që të jetë një shtëpi e dytë kjo galeri? Është e vërtet, do të jetë shtëpia e piktorëve të Vlorës, është një galeri e cila është duke u bërë në këto momente, flasim për një investim rreth 148 milion lekë, dhe do të jetë pranë ish Pallatit të Kulturës në qytetin e Vlorës. Është një investim që prek një godinë 2 kaçe, pasi do të jetë edhe më funksionale nga galeria e parë që ka qenë pothuajse pranë kësaj galerie po ndërtohet e reja tashmë, por ishte në kushte ndoshta jo fort të favorshme për ekspozita të ndryshme apo edhe për punimet e piktorëve. Aktualisht ka përfunduar faza e parë e punimeve, afati përfundimtar i saj është 4 muaj dhe synohet që gjithçka të mbyllet brenda sezonit turistik të këtij viti, me qëllim që edhe gjatë sezonit piktorët kenë mundësinë të ekspozojnë punimet e tyre në galerinë e qytetit të Vlorës. Është një investim që kryhet nga Bashkia e Qytetit Bregdetar dhe është mirëpritur edhe nga vetë piktorët, pasi tashmë ata do të kenë shtëpinë e tyre pikërisht në zonën e Skelës ose në qendër të qytetit të Vlorës dhe do të jetë një mundësi mjaft e mirë edhe për gjithë ardhëtarësit vlorënjat dhe jo vetëm që të kenë mundësinë ta vizitojnë. Normalisht e kemi marrë edhe përgjegjësin e galerisë në intervistë, i cili ka sqaruar edhe për më tepër sa i përket pikërisht punimeve që janë duke u kryer dhe çfarë do të bëhet në fazën e fundit me qëllim që galeria të jetë gati në sezonin turistik të këtij viti. Ne jemi në fazën e dytë të investimit të Galerisë së Arteve. Është bërë faza e parë që janë bërë këto vendosje volumeve. Dhe tash po presim fazën finale të rifiniturave të materialeve dekorative, funksionale, domethënë si themi ndriçuesit, panelet ekspozuese. Kjo është konceptuar për të bërë me 2 kate, pra efektin e vetëm që të kemi një sallë permanente për ekspozita të përhershme dhe një të jetë për punët e fondit të ekspozitës, të Galerisë së Arteve. Mirë, Elton, do që më shtu dhe intervistën që ti ke kryer me përgjegjësin në këtë galeri të qytetit të Vlorës, unë falenderoj edhe për raportimin e drejt për drejt. Faleminderit juve.